Fjalën e ka Agron Duka. Të dashur motra dhe vëllezër, qytetarë të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, jemi mbledhur sot këtu se ka ardhur koha të ngrihemi dhe të flasim me zemrën e të vërtetës. Mbas 25 vjetësh, ne duhet të përballemi fatkeqësisht përsëri me një qeveri që kërkon të kontrollojë gjithçka, jetën tonë, institucionet, ekonominë, të ardhmen tonë. Sot të gjithë ne ndeshemi përditë më shumë me varfrin, ku shumë shqiptarë, të rinjët e reja janë drejtuar eksodit për të gjetur fatin e tyre. Sot Shqipëria jonë është më e varfër se kur. Shumë njerëz të papunë dhe të pashpresë. Ata kërkojnë një përgjigje nga qeveria, por askush nuk i dëgjon. Kjo qeveri nuk njeh gjë tjetër veç dhunës dhe politikave shkatërruese të së ardhmes. Sot në këtë shë, shoh të rinj studentët të cilët me guximin e tyre i dhanë një mësim të mirë vetë kryeministit Rama. Ati që vite më parë luftonte për demokraci, por sot tregon që ai është më komunist se sa ata të cilët nuk njihnin veç ideologjinë burgosjes së fjalës së lirë. Janë të përndekurit politik, ata të cilët përprotestojnë çdo të ejtën e dyet të parlamentit, sepse nuk mund të pranojnë lojën e qeverisë për të manipuluar dosjet dhe përsekutorët të vazhdojnë të drejtojnë pushtetin. Janë intelektualët, të cilët aktualisht shumë prej tyre janë të papunë dhe janë zëvendësuar me serviret e partisë shtetë. Janë biznesmenet, forca e zhvillimit ekonomik dhe punësimit në Shqipëri, të cilët po jetojnë periudhën më represive e nuk mund të pranojnë pasiguri juridike, veprime abuzive e korrupsion. Dhe padyshim nuk mund të pranojnë që shteti të fusë dorën në xhepin e tyre e të ngrejë taksat sa herë që i teket për të mbushur gropat financiare e për të mbuluar shpenzimet e fryra. Janë pronarët, të cilët jo vetëm ju është marrë prona dhe janë përsekutuar më shumë se 70 vjet, por duke ja mohuar mundësinë e përfitimit nga pronat e tyre, tashmë kjo qeveri me ligj po kërkon të shpronësojë dhe të hejë të drejtën atyre që tashmë kanë fituar. Në këto kushte, së bashku, me dhe pa parti, të majtë dhe të djathë, duhet vendosim sot se cila është ardhmja, të gjithë bashkë të dalim revanshin e të keqes. Plania juaj e madhe na tregon se ndryshimi duhet të nisë që sot, të gjithë një zëri të çojmë vendin në atë që është domosdoshme për të dalë nga kjo gjendje e mjeruar. Të gjithë së bashku të kemi një kryefjalë, qeveri teknike zgjedhet paraqoshme.